Është dashni kjo që po ndodh? Si ka Stekaj? Stërkaj, Stërkaj. Stërkaj. Zoti Stërkaj. A si le tha Luizi se kam të me përmend. Roger. Nuk e kam, e kam me e Sterkaj, ë? Si sëri mirë, i urtë. Çka ke? Sterkaj. Nuk di se ka. Ja, di. Jo thash mos e kam se. E di ti? Di di, mos bëj kot. E ngjove. Po mirë për mena, vazhdo. Po bie më është valla. Vazhdo. Është ndryshe si Lorea, për shembull që erdhe këtu dhe do të njihet si Lores, ashtu e ka emrin e artit, edhe është ndryshe ai që s'ka lidhje me artin edhe ka ardhur këtu me na zën hapësirën Ardit Murataj, Mateo Borri, Selin Bollati. Pum ta ta pum ta pum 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 ta. Që është marrë gjumi mas bukës? Po. Ma... Normalitifikisht. Shumë. Kjo thot sa ma shumë ujë, jam e kjo ujë këtu disa dush. Sa pak lule në livade ambiente. Përsëri po bin të shinë kanun e ty. Zemra më thet. A, po tani... Ishte akuarium këtu, në çdo vend ku të rrije, se ishte kështu. Akuarium ishte të merre, po? Ka qenë drejt. Ja ngjyrat mbrapa. Aqua. Ja, po ngjyrat mbrapa, lart. Si drejt. Ngjyrat, po, po kishte hapësirë më ah, drejt. Po, se ka qenë më drejt. A është parashut që kjo? Më mirë. Hapësirë më mirë, po kjo jo. O Mateo, a është parashut? Jo, avion. Ti thu ngjyrat tash, për ngjyrat. Po ngjyrat ambienti atë është shumë i zymtë si spitale po. Kur tash i futet ajo tër ngjyra po. Më bukur gjelbërim, plus ke këto bimët bërda. Atëherë dukesh si spitale po. Muret e drejta, këtu lart imagjino veç kjo llamarina me drita. Dukesh e tmerr. Po ishte hapësirë më shumë. Pak e burr më qafë, po ç'e do atë hapësirë nëpër cepa? E më duhet. Ma nxori raviolin. Po ti ma kishe bën kurriz? Ma nxori raviolin. Kurriz, do ma bësh kurriz. Hajde, këta. Të jam i rëndë, me. Pak fare, po them ti bëj namin, pritet diku të li këmbët, s'është jastiku mirë. Kaq. Edhe më shumë. Oh. Kur kam qenë i vogël shtypja babin. Të gjithë. I hypja gjithë i lartë, atëherë pushoja 40 kile. Duke u rrit, duke u rrit, unë thashë babi hyp prapë, them do i bish pishman. Shke e bie mos e prit menja. A ti ti më shumë atë. Hyp lart, unë, po edhe babi më shumë që më këtu. Oh, si shke. Edhe pak më poshtë. Oh, zot, ato koskat. Do. Shkëto. Qi bëj çupës, a çupës. Imagjino ta rrajun të shkel tamam. Oh, zoti jem. E di si lirohet mesi? Bësh tip stretching. Kam dhe ndrysh tani. Tani.